Sa egoistë që jemi, sa të pangopur. Ne duam pushtet, ne duam karrige, ne duam post. Njeriu shkon deri aty sa lëpin çdo lloj këpuce derisa e arrin. E ul kurrizin deri në tokë. Si plastelinë e bën karakterin, e shpërfytyron fytyrën e vet. E më pas sillemi keq, si të plotfuqishëm, si të pushtetshëm, arrogantë, sikur nuk e dimë se karrigia nuk është e jona. E kështu vitet ikin. Ne prapë nuk e shijojmë. Nuk e shijojmë atë për të cilën luftuam. Bëjmë keq, largohemi me turp. Ne luftojmë çdo ditë për kohën. Ankohemi se nuk kemi kohë, se mezi ia dalim. Në fakt, e kemi atë dhe nuk kurrë nuk e përdorim për veten tonë. Kemi përherë kohë për ata që nuk duhet e jemi gjithmonë të zënë për ata që meritojnë çdo sekondë frymëmarrje nga koha jonë. Çfarë paradoksi? Kujt i detyrohemi më pak, i ofrojmë më shumë. E kujt i detyrohemi më shumë, i japim thuajse aspak.